të tjetrit, gjithsesi duhet të mësohemi. Ne duam gjithmonë zhurmë dhe fishekzjare, por harrojmë se jeta ka dhe pamje të tjera, mbase më pak të ndriçuara. Komunikimi është thelbësor në marrëdhëniet e qëndrueshme, por her pas here është e nevojshme edhe në një pauzë produktive. Mos lejoni që gjërat e vogla të shkatrojnë çdo gjë.